Në zemër të Europës qendrore mbi brigjet e lumit Vltava, shtrihet një nga qytetet më të bukura më misterioze të kontinentit, Praga, e njohur si qyteti i mikullave. Praga është një përzierje magjepse e historisë, arkitekturës dhe kulturës, me rrugët e saj të kaldrëmta, kështjellet mallështore të një atmosfere që duket sikur ka mbetur pezull në kohë. Ky qytet është një destinacion i domosdoshëm për çdo që kërkon një përvojë autentike europiane. Praga është një muze i hapur arkitekturor, ku çdo epokë ka lënë gjurmën e saj. Kështjella e Pragës, një nga më të mëdha në botë, dominon horizontin e qytetit dhe ofron një pamje madhështore mbi ndërtesat, me çati të kuqe dhe kullat e zbukuruara me ornamentet gotike. Brenda saj ndodhet katedrala e Shën Vitusit, një kryevepër gotike me dritare të mëdha me mozaik dhe një histori që shtrihet për më shumë se 1000 vjet. Në zemër të qytetit të vjetër ndodhet sheshi i vjetër, i rrethuar nga ndërtesa me stile të ndryshme arkitekturore, ku spikat ora astronomike, një kryevepër mesjetare që vazhdon të manitë vizitorët me mekanizmin e saj kompleks. Çdo orë, një prad figurash të vogla shfaqet për të treguar kalimin e kohës, duke krijuar një spektakël të veçantë për turistët. Një nga simbolet më ikonike të Pragës është ura e Karlit, një urguri e shekullit të 14, e zbukuruar me statuja barok, që lidh qytetin e vjetër me lagjën e kështjellës. Gjatë natës, në dritën e fenerëve të vjetër, kjo urë merr një atmosferë pothuajse mistike, duke e bërë një nga vendet më romantike për një shëtitje. Praga ka qenë gjithmonë një qendër e artit dhe letërsisë europiane. Frymëzimi për shkrimtarin Franz Kafka, ky qytet ruan ende një atmosferë surrealiste dhe enigmatike, që reflektohet në skulpturat moderne dhe galeritë artistike të tij. Gjithashtu Praga është e njohur për muzikën klasike dhe një vizitë në teatrin kombëtar apo një koncert në sallat historike është një përvojë unike për adhuruesit e artit. Përveç bukurisë së saj, Praga të joshme e kuzhinën e saj tradicionale. Gulës çaj është një gjellë ngrohtë me mish dhe erza, është perfekte për netët e ftohta, ndërsa Tredengling është një lloj pastiçerie e ëmbël, është një kënaqësi që nuk duhet humbur. Për ata që duan të eksplorojnë kulturën lokale, një gotë birë çeke, e njohur si një nga më të mirat në botë, është shoqëruese ideale për çdo vakt. Praga nuk është thjesht një qytet, është një prallë gjallë ku historia dhe moderniteti bashkëtojnë në mënyrë të përkryer. Me arkitekturën e saj mahnitse, rrugët e saj plot atmosferë dhe kulturën e saj të pasur, ajo mbetet një nga destinacionet magjike të Evropës. Nëse kërkon një udhëtim të të çojë prapa në kohë, duke të ofruar një përvojë të paharueshme, atëherë Praga është vendi që duhet i vizitosh të paktën një herë në jetë.